Sara Hoxha është një ndër blogeret më të njohura në vend. Ajo u bë akoma më e njohur pas lidhjes së saj me reperin Led Rivula. Sara është shumë aktive në rrjetet sociale, me postime nga më të ndryshme. Së fundmi ajo është përfolur edhe për ndarjen nga Ledri, ndërkaq në fotografinë e fundit, ka thënë gëzuar, gjë që duket si mohimi këtyre lajmeve. Megjithatë, nëse është e vërtetë apo jo, ende nuk kemi një konfirmim nga çifti apo ish çifti.